Pas betejës e 23 prillit 1998, Gjavit Aliaj, veteran dhe invalid i luftës së UÇK-s, kujton momentet e vështira të asaj dite kur në një prit të organizuar nga forcat serbe, ranë dëshmor 22 luftëtarë të lirisë. Ne jemi fut këmej. Kim kaluar Shqipërinë, kufirin me Shqipëri, mi fut në Kosovë, në kthesen e parë aty, afër lapitarit kanë qenë istikamet e para të ushtrisë serbe. Ishte një betejë, një fotografi të mërshme është. Në kryt tam, këto degë të këtyre pishave legjendare, të këtyre pishave kaq të mira, kanë qenë të krahasitura prej bashkërisë së plumave. Mirë po, trimat tonë, vllazërit tonë, një kanë dorëzu, kanë marrë hak, kanë rënë në mënyrën më heroike që ekziston. Në 28 vjetorin e rënies së dëshmorëve në Koshare, është zbuluar një mural përkujtimor me portrete të luftëtarëve të asaj beteje. Me këtë rast, familjar dhe bashkëluftëtar folen me krenari për luftën dhe qëndresën e tyre heroike. Vllau ka qenë edhe intelektual, edhe i arsimuar, dhe thotë se duke pa rrjedhat, nuk ka asnjë alternativë tjetër përpos rrokjes së armës. Dhe si tillë mobilizohet me gjithë bashkëfëtarët e tjerë. Pastaj ne tjerë aq sa kemi mujt jemi angazhu, po theksova më përpara që grupi në përverje të Hereqit dhe të Slupit thënë kufirin shqiptar. Në ndërim të jetës dhe sakrificës së luftëtarëve të lirisë në komplekset memoriale në Slup, Dujak dhe Hereq u bën homazhe dhe u vendosen kurora lulesh. Ditë të mbushura me ngjarje të dhimbshme të asaj kohe të luftës, gjitha këto ditë që tani e deri në mes qershorit, e sa të nderojmë në Shlup, këtu në Hereq, e vazhdojmë edhe në Dujak. Në Hereq janë 20 dëshmorë, 15 kvarter, ende disa të pagjetur. E vërtet është një ndjenje dhimbjesh, pra me kujtue sakrificën, mbujtjet e popullit tonë, gjithë ato ditë vështira, po edhe krenari që tash në liri i nderojmë, bashkohemi të gjithë. Në kuadër të aktiviteteve përkujtimore për shënimin e 28 vjetorit të betejës së 23 prillit, OVL UÇK-s organizoi marshin përkujtimor ku u marshua në këmbë nga kompleksi memorial i Kosharës deri në vendrënien e luftëtarëve të UÇK-s.